pjesë të sektorëve të ndryshme të shoqërisë, ndërkohë që ju keni disa ditë që zhvilloni takime me qytetarët në bazë. A ka ndikuar këto në tek qytetarët dhe tek sjellja dhe themi e votuesve në komunikimin që keni pasur në struktura? Qytetarët janë mësuar me mashtrimet e përsëritura të Edi Ramës. Qytetarët e dinë se sa falas është shëndetësia sot në vitin e 10-11 të qeverisjes së ti. Qytetarët e dinë se Edi Rama kujtohet për ta vetëm pak javë për para se të vinë zgjedhjet dhe ata t'i drejtojnë kutive të votimit. Kështu që qytetarët nuk mund të harrojnë kursesi se përgjegjësi kryesor për rënien dramatike të fuqisë blerëse të tyre është vetëm Edi Rama dhe korrupsioni i tij. Ata nuk mund të harrojnë se përgjegjës për shtrëntimin e kostos jetesës si në asnjë vend tjetër të rajonit dhe të kontinentit është vetëm Edi Rama përmes korrupsionit të tij dhe përmes shërbimeve që bën një klientele krejt të vogël në kurriz të gjithë qytetarëve, të gjithë bizneseve të ndershme në këtë vend. Ndaj, zgjidhja është modeli që ofron koalicioni Bashkëfitojmë dhe kandidatët tanë të shkëlqyer. Belind Këlliçi në Tiranë, Igrit Sara në Durrës, Luciano Boçi në Elbasan e kudo tjetër. Ulje e taksave dhe përulësi në shërbim ndaj qytetarëve çdo ditë dhe jo të kujtohemi për ta pak ditë përpara zgjedhjeve siç ndodh gjithmonë me qeverinë aktuale dhe kryebashkiakët të aktual. Në Shkodër zoti Meta keni thënë që do merrni 5-0, po në bashkitë e tjera si dalë do bëri? Shkodra s'ka mundësi më shumë se 5-0. To sa që janë 5 si bashkiak janë. Qarqet e tjera pasi diskutim, opozita synon për një fitore në të gjithë qytetet kryesore të vendit, e sidomos në gjitha bashkitë kudo ku ne kandidojmë, dhe absolutisht do të ketë shumicën dërmuese koalicioni Bashkëfitojmë kudo, në të gjitha këshillat bashkiake të vendit.